Për të shkuar pak nga shkenca, për të marrë me një shkencë që ju duket si për momentin e keni lënë pas dore, kam fjalën për politikën. Ka një debat të ditëve të fundit mbi financimin e partive politike, ju keni qenë aktive në 2 parti politike, në Partinë Socialiste më pas tek Libra. Si financohen partitë politike? Është një shqetësim që duket e kanë të gjithë së fundmi. Financimi i partive politike është një shqetësim shumë i madh. Nëse e kujtoni, unë kur kam qenë deputete, kam iniciuar një ligj në Parlamentin shqiptar për të kontrolluar financimin e partive politike dhe kryesisht financimin përgjatë fushatave elektorale, sepse financimi në fushata elektorale është më problematiku. Dhe nuk isha përgatitur në fakt për këtë pyetje, po më kujtohej që një nga pikat themelore të atij ligji që kam propozuar unë si deputete ka qenë transparenca e kontrollit të financimit gjatë fushatës elektorale. Dhe unë besoj që nëse ky ligj do ishte miratuar në Parlamentin e kaluar, shumë nga debatet e sotme do të ishin shmangur. Po sigurisht ai nuk kaloi dhe kuptohet arsyeja, sepse partitë më të mëdha politike të cilat vendosin për miratimin ose jo të një ligji, nuk kishin asnjë interes që ky ligj të kalonte në Parlament në mënyrë që ato të manipulonin me fondet ashtu siç donin gjatë fushatës kaluar elektorale. Ku i gjejnë parat partitë politike për zyra luksoze të shtrenjta në qendër të qytetit, në zona ku çmimet janë të shtrenjta, kush i financon partitë? Ajo është një pjesë e shpenzimeve, po pjesa kryesore është fushata elektorale. Unë mendoj që edhe funksionimi dhe pasqyrimi mediatik i aktivitetit partive politike lidhet me mundësitë financuese. Nëse ju kujtohet, ne kemi pas problem vitin e kaluar me Libran, sepse hapësira që kishte media Libra, pas një raporti që bëri Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, doli që ishte e papërfillshme në krahasim me hapësirën që kishin partitë e mëdha politike, të cilat kishin mundësi të financonin çdo sekond të publicitetit në media edhe çdo sekond të fushatës ose të emisioneve të lajmeve të tjerë. Faleminderit zonja Hafizi. Dhe kjo sigurisht kjo ndikon edhe në rezultatin elektoral. Faleminderit për jush. Ditë e bukur vera. Për jush, me Librën vazhdoni ende apo i keni shkëputur gjithçka? Nëse e kam ende zonjën Hafizi, po me Libra i keni përfunduar? Me Librën vazhdoj me Librën vazhdoj detyrën time deri në fund, sepse këtë mision do ta çoj deri në fund ashtu si më takon në situatën që është krijuar brenda kësaj force politike, e cila besoj shpejt do të bëhet edhe transparente. Cila është detyra juaj aktualisht në Libra? Detyra ime në Libra është që të vendos ligjshmërinë ashtu siç e përcakton legjislacioni shqiptar për partitë politike. Pra në këtë parti politike të vendoset rregulli ligjor. Pra do të garoni për të marrë drejtimin e Partisë Libra? Kjo do të vi më pasi në këtë parti të vendoset rregulli dhe normat e funksionimit një partie politike, të cilat janë shkatëruar tërësisht. Faleminderit zonja Hafizi, me sa duket më vonë ndoshta do të keni edhe më shumë informacione, do të na jepni më shumë lajme rreth aktivitetit tuaj politik. Ju falenderoj për të lidhje drejt për drejt sot me lajmet qendrore këtu në Ora News.